Jemi rikthyer në studio, ora në këtë moment e shënon 8:03 minuta. Me s'ka shumë ide startupesh, në vëmendjen tonë na e tërhoqi një platformë e cila është e para e këtij lloji në Shqipëri që edukon mbi shëndetjen mendor. Quhet Bliss dhe mendja pas kësaj ideje është Jona Dota, të cilën e kam të ftuar në studio për të diskutuar edhe për të na njohur më shumë me këtë platformë. Mirë se erdhe Jona. Mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën. Shumë kënaqësia është më tepër kur flasim për një platformë, unë e përmenda të parit lloj, të këtij lloji në Shqipëri, një platformë që edukon për shëndetin mendor, jep edhe trajnime ndër të tjera, megjithatë do të kemi mundësi ta zbulojmë në vimësi. Së pari do të njohim pak ty. Kush është Jona? Atëherë unë kam një background në fushën e startup-eve teknologjike, kam rreth 10 vjet që punoj për startupet teknologjike, kryesisht në Britaninë e Madhe, Europë edhe pak në Shqipëri. Rolet e mia në këto startupe kanë qenë kryesisht role leadershipi në marketing dhe growth, dhe pas gjithë kësaj eksperiense, mendova si ishte koha që doon të filloja të punoja për një startupin tim, edhe vendosa që të bashkoja dy pasionet e mia, teknologjinë dhe shëndetin mendor. Dhe në fillim këtë viti nisën ato përpjekjet e para për të ndërtuar atë që është sot Bliss. Dhe nga fillimi i 2024-s deri tani që jemi në përfundim të 2024-s, Bliss duket të jetë një platformë e suksesshme në hapat e saj të parë, apo jo? Po, jemi shumë të lumtur për interesin që kemi pasur deri tani. Ne platforma është live për prej 2 muajsh. Interesi ka qenë shumë pozitiv dhe jemi shumë, vërtet shumë entuziast për vjemësin e Bliss. Dhe unë kam përshtypjen që Bliss do të kthehet në një platformë të rëndësishme dhe kyçe në Shqipëri, por jo vetëm, kam përshtypjen se mendoj që ka plane për shtrirje akoma edhe më të madhe për te Shqipëris të kësaj platforme. Për pare se të shkojmë këtu, do doja ndalesha tek eksperienca jotë 10 vjeçare në startupet e teknologjisë. Nga fillimi, e deri tani, pas gati 10 vjetës, si ka ndryshuar teknologjia dhe startupet konkretisht? Ka ndryshuar sigurisht të masë shumë. Unë fokusim i punës ka qenë kryesisht në sektorin fintech, që është që merret me financial technology, kam punuar gjithashtu edhe në proptech, property technology, edhe që gjithsesi pra futet brenda asaj umbrella të fintech. Dhe për shembull gjatë këtyre viteve doli dhe teknologjia blockchain, Web3, dhe unë pata një pak experience ku kalova nga ne quhem fintech tradicional në fintech me teknologjinë Web3, që është ndërtuar komplet në blockchain. Tani kemi sigurisht inteligjencën artificiale, i cila i ka dhënë shumë dorë startupeve për shpejtuar proceset, për shpejtuar inovacionin. Është integruar inteligjencë artificiale në Bliss? Për momentin jo, nuk është live, ne jemi duke testuar disa veçori me inteligjencën artificiale, por gjithsesi ato do jenë më shumë veçori, por jo ato kryesore, gjithmonë në rast të parë do jenë njerëzit ato që do ofrojnë shërbimin kryesor të terapisë. Për të mbetur tek mënyra se si funksionon Bliss, deri tani dim që është një aplikacion, është një platformë që ofron terapi online, apo jo? Pra, terapin mund ta marrim dhe mund ta menaxhojmë edhe nga telefoni. Shëndetin mendor le ta quajmë kështu. Si funksionon konkretisht? Si është projektuar? Po, atëherë versioni i parë i produktit që është live, siç e shpjegova, është një platformë terapi online. Nga pikpamja e një përdoruesi është shumë e thjeshtë. Vetëm në disa hapa mund të kryesh regjistrimin, pastaj ke dy opsione ose mund të plotësosh një pyetësor dhe në bazë të përgjigjeve ne të sugjerojmë psikologun që përshtatet më shumë me nevojat dhe preferencat e tua, ose mund ta zgjedhësh vetë nga databaza jonë e psikologëve duke përdorur filtra si çështjet që ato trajtojnë, modaliteti i terapisë, gjinia, çmimi dhe shumë filtra të tjerë. Më pas, që psikolog ka profilin e vetë dhe le të themi u vendosa, e zgjodha psikologon me cilin dua të zhvilloj seancën e parë, klikoj në profilin e psikologut, mund të rezervoj orar në kalendarin e tyre,
Mbasi kur i pagesën online, më vjen linku i takimit direkt në e-mail, e kam dhe brenda platformës, ngelet vetëm që ta kryej seancën, qof me video ose audio në bazë të preferences, dhe në të njëjtën kohë kam mundësi që si përdorues të komunikoj në çdo moment nëpërmjet chat-i brenda platformës me psikologët e plis për të sqaruar çdo lloj pyetje ose çfarë do të shqetësimi që mund të kenë. Ka deri tani të dhëna lidhur me numrin e pacientëve po e quaj kështu të regjistruar në Bliss për të marrë seanca dhe terapi? Po, atëherë në fakt të referojmë klientë se ndonjëherë fjala paciente stigmatizon pak më shumë. Kështu që tani kemi rreth mbi 500 të regjistruar në platformë dhe kemi 10 klientë që e kanë nisur seancat e terapisë online në Bliss, po i dhe ndërkohë na përmendën në fillim që ka vetëm 2 muaj që platforma po funksionon për qytetarët apo jo. Dhe në këto 2 muaj kemi 500 abonent regjistruar. Po, jemi edhe ne shumë të lumtur sepse ka qenë qëllimi im kryesor që para se ta lançoni versionin e parë të produktit që të krijonim një komunitet rreth vetes, me synimin për të ndërgjësuar mbi shëndetin mendor, për të edukuar mbi çështjet shëndetit mendor dhe ne e bëm këtë që para se ta lançonim Bliss versionin e parë. Nëse e shohim përtej qëllimit, i cili duhet thënë është një ide brillante, mund ta konsiderojmë kështu. Sa fitimprurës mund të jetë si biznes Bliss? Mënyra se si ne kemi menduar është që tjetë një platformë që tjetë fitim prurëse në rast parë për psikologët që janë në platformë, por gjithashtu edhe për ne për gjithë iniciativat që po ndërmarim. Pra modeli biznesit është i tillë që çdo psikolog brenda në platformë vendos çmimin e vet për seancë dhe ne marrim një përqindje për çdo seancë që tarifohet brenda platformës tonë. Psikologët janë të lirë që të vazhdojnë aktivitetin e tyre jashtë platformës, por normalisht klientët e Bliss nuk mund t'i zjerin jashtë. Por megjithatë ofron mundësin për të komunikuar së pari, për të patur një komunikim të parë përmes kësaj platforme dhe më tej nëse dikush do ta ndjek terapinë në mënyrë të drejtë për drejtë, pa pasur ndoshta barierat e vendosura nga teknologjia, edhe pse ne me teknologji sot po funksionojmë më së shumti, patjetër që mund ta bëj. Ka një pagesë fikse lidhur me psikologët që janë aty, pra në çfarë çmimesh variojnë përgjithsisht? Çmimet variojnë nga, për momentalisht kemi çmimin nga 25 euro deri në 70 euro për seancë. Dhe çmimet variojnë në varësi të normalisht viteve të eksperiencës së psikologut, vendodhjes të tyre, por jemi munduar që ta bëjmë sa më gjithëpërfshirëse, jo vetëm nga ana e çështjeve dhe llojeve terapive që ofrohen në platformë, por edhe nga pikpamja e buxhetit që kanë njerëzit për të përballuar këtë shërbim që është tepër i rëndësishëm. Jona, po një të dhënë sa i përket moshave, gjinive që janë më së shumti të përfshira si abonent në këtë platforma, ka? Po, jam pak a shumë të ngjashme dhe me statistikat botërore ose lokale, pra kryesisht mosha që janë më së shumti të regjistruar në Bliss varjojnë nga 25 deri në 40, pra janë profesionistë të rinj, generata Z dhe millennials. Dhe përse për këtë gjinis, janë kërësisht gratë ato që dominojnë, pra këtë ne kemi një raport, le të themi, 80% janë gratë dhe 20% janë bura. Por gjithë jemi të lumtur që kemi edhe bura, shpresojmë që 30%. Dhe kjo në fakt është një tregues për stigmatizimin që në fakt në Shqipëri i është bërë prej kohësh dhe vazhdon të i bëhet shëndetit mendor, edhe pse kam përshtypjen njësoj si unë mendojnë edhe shumë të tjerë që gjithë shka njësë prej aty nga një mirëqënje e mirë mendore. Qoftë jeta personale, qoftë jeta profesionale, kështu që mbase ky është edhe një moment i mirë pse jo për t'i bërë edhe një thirrje të gjithëve që të interesohen, sepse nuk është turp të jesh i mërzitur, nuk është turp të jesh i trishtuar, dhe nga ana tjetër nuk është as turp të kërkosh ndihmë. Dhe kjo platformë duket se po e bën më së miri këtë luftën kundër stigmatizimit të shëndetit mendor. Cili është qëllimi yt personal lidhur me këtë platformë?
Qëllimi im personal është që çdo njeri që ka nevojë për ndihmë mos ndihet vetëm. Pra, përveç ofrimit të shërbimit që është terapia, gjithashtu ajo që është për mua personalisht më e rëndësishme është që ne si Bliss të arrim të ta përmirësojmë ndërgjegjësimin për shëndetin mendor në shoqërinë shqiptare. Kjo nisur dhe nga eksperienca ime personale me shëndetin mendor, po edhe shumë miq, familjar që mbas më të kem vuajtur në heshtje dhe pse gjithë kemi periudhat tona të vështira. Pse duhet të vuash në heshtje kur mund ta rregullosh atë situatë shumë thjesht nisur si të shkon te doktori kur I don't know, ke thyer dorën, mund të shkosh edhe tek një psikolog që të flasësh për ankthin, vje fjala. Dhe të menaxhosh atë situatën pa tjetër me përkrahjen e një njeriu i cili ka ekspertizën e duhur për të orientuar në rrugët e duhura për të dalë nga një situatë e tillë e ngarkuar emocionale. Sa bashkëpunues kanë qenë psikologët që janë bashkuar kësaj platforme? Edhe interes nga psikologët që ka qenë fantastik, ma dje në fillimet tona kishim më shumë interes nga psikologët se sa nga klientët. Ka qenë edhe kontributi tyre shumë i madh në jo vetëm në ofrimin e shërbimit të tyre në platformë, por edhe bashkëpunimin që ne kemi për të krijuar materiale edukuese për blogun ton, për mediat tona sociale, edhe jemi gjithkohës duke bashkëpunuar me ta për të krijuar sa më shumë materiale që shtojnë vlerë tek klientët. Ta krijosh një gjë mbas se mund të mos jetë faza më e vështirë. Është e vështirë, por ndoshta jo më e vështirë. Ata mbash duke të jetë më e vështira. Dhe pjesa më e madhe e startupeve dështojnë, le të themi, në hapat e tyre të parë, ka nga ata që rikthehen me vendosmëri për t'i shëndruar aty dhe për t'i ringritur nga e para e për të vërtetuar që mund të funksionojë pavarësisht vështirësive, ka nga ata që heqin dorë një herë për gjithmonë. Si mendojnë që do zhvillohet ky startup në vimësi të rrugës së ti? Tani, target audiencë jone kryesore për Bliss në fakt, janë sigurisht edhe shqiptarët e Shqipërisë, Kosovës, Maqedonia Veriut dhe Malizi, por ato që kemi vënëre që kanë akoma më shumë interes janë shqiptarët e diasporës, sidomos shqiptarët që kanë emigruar me këtë valin e fundit që nga 2016-ta. Kështu që si our first short term goal, dhe më thënë objektiva jo në parë në termin afat shkurëtër, është që të arrim të gjithë shqiptarët në diaspor me këtë shërbim. Kemi disa koridore kryesore që janë Britania e Madhe, Gjermania, Italia, Kanadaja dhe SBA. Dhe pas kësaj kemi dëshirë që këtë model të replikojmë në tregjit të ngjashmi që kanë popullsi të lartë diaspore, por që gjithashtu kanë edhe një gjuhë nishë, le të themi, si që është gjuha shqipe, cila nuk suportohet nga platformat ndërkombëtare të terapisë online, edhe ne mendojmë se këtë boshllok në treg jemi në gjendje që ta mbushim. Ndalemi tek faza e krijimit të Bliss. Cilat kanë qenë sfidat? Se kam përshtypjen nuk ka qenë fort e thjesht. Ka pasur padyshim momente sfiduese, momente të vështira dhe do të pse jo t'i ndanim edhe me publikun. Po, ka qenë fillimi për mua është për mendimin tim është më e vështirë se gjithmonë kur hedh ato hapin e para është pjesa më e vështirë, pastaj gjërat vështirësohen në po ta shikosh objektivisht, por ti vetë je rritur dhe i përballon, i menaxhon situatat pak më lehtë. Kështu që për mua fillimi ka qenë goxha i vështirë në sensin, sfida e parë që kisha ishte të gjeja një partner që të më ndihmonte me pjesën e zhvillimit teknik të platformës. Kalova disa pengesa, disa sfida, por derisa pas 3 muaj që kisha filluar të punoja mbi Blizzet, kisha filluar të njësja të bëja market research e të tjerë, uri bashkova me një ish kolege, le të themi, e cila me njërë sa po i thash i den, donë të pa tjetër që të bashkoj si bashkë themeluese, sepse beson të shumë në këtë si projekt, dhe gjithashtu është shumë e pasionuar në basë shëndet mentor.
Dhe, ja, dhe më thëmë pas 3 muaj, sharita të gjithë të bashkëthe me luajse në time teknike Alba Bakiasi, cila jeton në Gjermani, por mbulon komplet pjesën teknike të blisë. Pas kësaj, pas e ka pasur edhe sfida, le të themi, burokratike, për shumbo, një sfidë goxha e rëndësishme ka qenë edhe aspekti ligjor, pra ne kemi dashur që të përmbahemi jo vetëm regulacioneve, legjislacionit në Shqipëri për menaxhimin e dhënave sensitive dhe konfidencialitetin, por të përmbusheshim gjithashtu edhe legjislacionit europian mbi menaxhimin e këtyre të dhënave dhe kemi kaluar shumë kohë duke folur me konsulent ligjor brenda dhe jashtë Shqipërisë dhe jemi shumë të lumtur tani që platforma jonë në një momentin që do vendosim të zgjerohemi edhe në një treg tjetër në Europë, është gati nga aspekti ligjor i përmbahet çdo. Dhe këtë do thoya jona që në fakt duket se keni menduar që në hapat e parë për shtrirjen më të gjerë të kësaj platforme edhe për te Shqipërisë, edhe për te përdoruesit shqiptar. Për ata që janë skeptik për terapinë online, cilat janë arsyet, pse duhet ta provojnë Blisë dhe ndër të tjera, pse duhet ta përdorin telefonin për vetëse për të parë video apo për të argëtuar, se ne kemi pjesë të përditshmërisë tonë, thuajse në çdo moment, të pandashëm nga dora në çdo moment të ditës. Pikë së parë do të adresoja një pyetje që më bën shumë njerëz, lidhur me efikasitetin e terapisë online, për kundrejt terapisë fizikisht në zyrë dhe shumë studime të regojnë që terapia online është po aq efikase sa terapia në zyrë. Dhe më pas, ajo është më shumë zjedhje personale, pra nëse dikush do preferonte të shkonte në zyrë në një psikologu, unë jam thjeshtë lumtur që dikush vendos të bëj terapi. Ndërkohë që aspekti i terapisë online është më shumë rreth komoditetit që ofrohet, për shembull për shqiptarët që jetojnë jashtë në diasporë, e kanë të pamundur të takojnë bashkë me një psikolog shqiptar fizikisht, sepse problemi që ato hasin më shumë është rreth barierës gjuhës, barierës kulturore edhe të çmimeve, kështu që mendoj se kjo si zgjidhje terapia online është fiks që do të shërbente atyre, por edhe një, po them një profesionisti të ri në Shqipëri që është shumë i zënë, edhe nuk... Ne kemi gjithçka në kontroll përveç kohës. Pa. Kështu që është një zgjidhje shumë e mirë. Është një zgjidhje shumë e mirë. Pse duhet mbetemi në trafik kur fare mirë? Terapinë mund ta kryejmë online përmes telefonit apo përmes PC-s ton. Në përfundim, do doja të pyesja lidhur me planet e të ardhmes patjetër, po ndër të tjera edhe me vështirësitë e të bërit biznes në Shqipëri. Për ty, një vajzë e re, por me një eksperiencë të gjatë në startupe teknologjike, cilat kanë qenë disa prej vështirësive. Besoj vështirësitë e të bërit biznes në përgjithësi janë universale. Pra, kalon këto sfidat e fillimit, ke momente që dyshon veten, ke momente që ke 300% besim të kjo gjë që po bën, pra ka shumë luhati, pa jo është pjesë e rrugëtimit që mendoj se që shumë si përmarës do bini dakord me mua të kjo pjesë. Pasi të aspekti i të bërit biznes i një grua në Shqipëri, mendoj se sigurisht ka vështirësi të veta, ne si shoqëri jemi një shoqëri patriarkale, pra ka qenë më e vështirë për mua që të përcjell mesazhin tim si grua, për shkak të gjithë parajykimeve socialeve që ne kemi si shoqëri. Pra, nëse do ta bënte këtë gjë një burrë, do ta kishte më të thjeshtë, sepse kështu jemi rritur, këto janë normat sociale që ne vash-vash po i thyem, por që ekzistojnë, janë aty akoma. Dhe do t'i thoja gjithsesi çfarë do lloj të gjitha vajzave dhe grave që mbase po mendojnë të nisin një supermarket në Shqipëri që forca le ta bëjnë është e vështirë, por gjërat janë përmirësuar shumë, edhe më bëhet shumë qefi në fakt që tani po ka akoma më shumë gra supermarkete dhe të gjitha ne në fakt po her pas here bëhemi bashkë që të ndajmë eksperiencat tona dhe të mbështesim njëra tjetrën.
Me shumë dëllet e kjo tem, si me ndonë ti, cilët janë si përmarsit më të mirë, apo drejtuesit, liderët më të mirë, gratë apo burrat? Mendoj që të dy palët sjellin karakteristikat e veta. Unë mendoj që gratë kanë shumë veçori të cilat do ta bëni një lider tepër të mirë, si pjesa e empatisë, që është shumë rëndësishme që një lider ta ketë, inteligjenca emocionale për të menaxhuar situatat në mënyrë sa më efikase të jetë mundur. Gjithashtu edhe nga eksperjenca ime, gratë janë më kanë më shumë attention to detail. Vëmendje për detajet, pra janë për detajet. Po, pastaj pa tjetër nga, se nëse burrat kanë treguar gjatë historisë që janë lidera gjithashtu shumë të mirë, por mendoj që është koha që të kemi pak më shumë balancë. Pa tjetër që po, dhe besoj që kjo është luftë e të përditshme për të krijuar një balancë shumë të mirë mes grave dhe burrave në çdo industri ku ata janë të përfshirë. Jona, unë falenderoj edhe të uroj sa më shumë suksese në hapin e radhës të Bliss, por edhe të karierës tënde, se mbase kam përshtypjen nuk do mbetesh vetëm te Bliss, po mund ketë projekte të tjera që na presin. Shumë faleminderit.